Oh, po bënë njëri, motherfucker, se du të me... do me dalë ujë. Edhe sa? Më fellë, miq. Më fellë, se politikar nuk i farë. Abdul Hojni e tut në që delë. E me dalë kë, ta bëjmë i letë bezore. Qa the? A the mënet me dojna? Po, miq, më në delë. Qysh më në delë njëri pi vore, që i të vore? Po, është shpirtin e nënës këta, të bitë e dresi ta, këta dhe pi vore dolin, mos me posa me vjedh kundjat e vore të vjedh. Po, si një këta të shetë e korruptum ti. A gjashes? Sa pari i marëm në njëre për këtë varë që pe hapëm? 50 euro dë buta, Aleksi, pasha shpirtin e nënës kemë u knotë, thunë. Fucking case, e normal mërë ti për 50 euro me hapë gjithë këtë birë? Mi që ka që... Edhe 2-3 metra del uja, ti që i të folli? Ja, ja, mi që farë uja, hajtë Allah hile, graj, graj. Pa, ti mërë trip që une për një natë i marë 200 euro të në shumë muzikë. Saj me? Qyur saj me? I kom dekat, i kom bitat, të skreqovati për 2 orë të arezi tripin. 200 euro? 200 euro, plus nuk kemi kënaqë, se s'dalin as për Coca-Cola, as për cigare. Mi që? A për jam sënë miqës, Allah hile, se farë të skreqovatni edhe mu. Që i të mëllë njëri, po. Ku din ti me skreqovat? Kjo është punë për tri, nuk ka punë për tjetër. A mësona për miqës? Ku më në mësohesh të jeti, mësohesh me qilvore, se cili ka punin e vetë. E qështë mirës ti pëthu që ju në jërija me qilvore me kreqovat i mëqëm? Po s'ka më në DJ Plank që i të punë njëri. Ani miqëan. Ani që me po më po të coci, tu po punë fizike idhët, plas pinatit, aja nuk i dënë mashkit me ndjërës. A hongë të bëthën, bro, ani dhe. O mas ma përmena të kushka la i disho asaj por dhe të qiru me mo, po bëll mo, coci, moci. Gjoli të metra. Ma ka po zemrë, sa që ke gro, ma ka po zemrë. E për do, la. Pa ti që këmë ta gjithë ti qikë, që pa sha shpirtin e nonës, kur të këshërgisht atë kimi lpibre. Dëgot, 2 metra të bordh, kushe, mushkënjet, qikash, jo atë të pullt nuk, të budal. Zemrën grob ty. Ku ma gjitha qikë? Ku me ta gjithë? Ta gjojë në me qire, me pishta lype të gjojë. Që ka e mirë? Se di. Mes është e bukur fërt, me hëri është. Po, a gjash, njës, a të qysh, i këmë ljodhë, që ndramë. Ta shë i marë ma lota, mi që po. O, familjen, që? Ka dole, ka të më ka, o, i zëtë që më si shtapje që më ka bojtë rupi. E, ta, unë dre, që kërë vëtë. O, së për drejtonë, a gjash, njës. O, duci, duci. Që pas ke buë lirë, pas ke kërë, seans, pas ke buë asë i kaci, se kem ledhë. Që i të buë, mërë, që shvarbire, këm Të mërë posë... Heshë! Jo më këqisë, po më jasë me levizë. Rupë ma fërë roba, që është jesë! Këtë të lajë prej shpis, kalë janë i këtë pustanë. Asë në bëjë. A, sina, a se sërdi e, falë. Se që stashtë për 5 minuta gote, kam. Stashtë të vijë, hajë, të. Së një keshë pëspop, së një keshë pëspop, së një keshë pëspop. Sina është shkëvara me kam. Ua, gjashnesh, dë me dalë një ndër, a gjashnesh, në lëpak, si formula u anje, bo. Ua, ta halë loqë, më zë nëjës për dokësh. O, ej, a gjashnesh, si në filma jem ka të gjira, ja, a gjashnesh? Mo, nali. Prek e dole një gjithë. Nali, ja. Nali, a gjashnesh, mere, a gjashnesh. Mo, po, shpijesh të në nërë, shpijesh, po. Qube, bishpak, qube, më zë më pjesh, kape lopatin që ti njerë të veshi. O, lek, leve këtë lojna. Merebe se shumë eshtë për dungës. Të pranë zonë të rrebi njerën duhet me shtim dhe. O, ku me qitë Facebook u njerë, a disa lajkat kemi marë, kanë mu idhë, kejtë kanë me të pakit bota. Merebe që pak lopatin, a gjashit? E, marë zë. Me men nuk ka u, lek. Me atë, roj nuk kanë. Rishë që të vishë pak? Hecin, lek. Hajde shkesh njerë, a gjashit? Mos ma apresh dhe njerë, që shjebe që shdojt. Qa Që... Alik... Kesh vishpak? Qështu kesh, ju në zdi me kesh, Lik. Kesh ta bëj like Facebook?
O zotë e pa të thyje në otën se cëllo. E si atim pasportin. A që është njës? A e se sa vjetë këron pa hesë. Pa është lafimë, nga më dy shka. Apo shtri është njerë më varë. Apo shtri është vitë gjira njerë. Pa e ty i bejstik, po pa e për tolë mëre. Që i të folë bre? A ti që njëllë kesh bre? Kush më njëllë kesh? Njëri në zone, i gjollë më shtrinë në varë. Shti ju mëra ti që farë tripi najës edhe bëjt e kia ty? Hajde dhe mos ma prish. Mos tri mor po do. O veç për tripe kam on njëre çish bash. Ti hajre bu. Ose kam kush jamë kish përdor, beson, veç më jam kaqë. Vetë gjyla, vetë gjyla. Haj. Haj. Apo ma prish ha? Mos më shesë këtu. Po në zonë. Çto bi me krye çatu? Po nuk, bë mor tri. Po çish bë, po për tripe as jashtë nesër, më kam çem me punë. Po bën mëre. Po shtri ju me para atë të jam as jashtë nesër, vetë një kur një histori me ta, beson. Po nuk bën leksin. Ai ke bën herë këtrip. Edhe i ftoftë ky var, ha. Kush më rifto, as i share po tutë, she, çfarë tutsi? Çish tutë njëri, pi vore. Po tutë as i share. Kush po tutet? Ti po tutesh. Kush po tutet? Po tutesh pi piçkovi pi 10 me bubresa. Po a di çi, ni ofdi çi tut flaj bre. Kush më rafian? Unë. Ani apo s'po shtrihesh një herë për mua? Po shtrih na kur dush, po i lakt. Po shtriu më rese tera shfanieri. Po më çi. O zot, ç po dogosh shumë më. Shtriu. Çe? Moje lopatin. Çe? Yeah. This is my uncle Shes. I am Liki from Pristina, DJ Tupi Tupi. Yeah, this is a story about love. Come on up a chat. Hey, I just need Nipi ytë liki, vorin të kaleq, me kulet, pa shtet, ti po shkëm papa, vorin një metër një zhilet, a gjashnesh ti po dek, liki në pelen vet, të të gjili më mërzit, ka me shku në gërbet, liki më martu, tripin me ndru. Kush me dek? Po shka shpirtin e nëmës pa të martue. E pa ti po, shtë të djemë e rënë si ushtore, pa e u pre lucat, pa ti po zynet, nuk des a gjashesh, jo? A gjashnesh, patriot i madhë për Kosovë, për Shqipni, dejti shqiptarët e arbresht në Itali, a gjashnesh, a ma fi. Le, mirë, thashtë. Uriki dan, this is a story about love. A gjashnesh, nuk e ka njët me dek, a gjashnesh, për jetë për shkëm për poshtë. Qa është të likë, bravo, bravo e latë, mirë, hëtë. Yeah, come on, rope a chat. A gjashnesh. Bal, del jek më ozim, lujtë e mes! Dil vi që dhe një, dil të qështë që shtu nervaz, kishe ta që jenë gjallë, edhe s'po dhe me dek, hajt? Lek te a... A gjashnesh, u këtuja apet njetë, me likin e vetë, njipin e vetë, për jetë ka me lëftu apet! Lek te a, asha, po asha garitesh me mua? E nana? Gjemë, a ti sa like atë kimi marë Facebook? Pa gjemë, si a kojnë në unë, no? Kanë mu kofë, ku ta shojnë, o e zët, a gjemë varë, a ja petu që, tripin e kanë ndru. E njeri, shumë boring, ha? Ngam, një mëntu, jëmba sikur dhe zëjtë vogër që e tiu tiu kam të bukë në dorë. Që t'ashtë vjetë, që t'ashtë vjetë gjyre në ma dhe bukë? Qua, për shkërë në ma? Dhe i mo, rikiting, rikiting, rikidong, dong, hinë pakë në vërë, se shkuva pashtë, përshkëm një dizi. As njëtë se kom e hinë vërë. Së të dje morë, mi gja plakë, ti këtu, gjikitë a shë këtë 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 këtë, të të më këtë qatë. Ej, të vojë, ma, po këtë 3 metrët histori për që e në vojë. Po, se kom jetë me një mërë. Hinë, ja të jemë shëj, hinë se cufa, hinë. Jo mund të ube, a qështë dhe? Që ta është vjejo ku e tëra, hinë. Shumë boring, be. A ti qysh, a qështë nesh? O, zë, shpo me më kama. Familën, a qështë nesh? O, zogi komas, a qështë nesh, bishpak, hajde me mua. A dorë më prejnë, qiko, hajde. A dorë më prejnë. Se vdje, për hajë që për Marta qikën. Hajë paqë. Ma në fënda. Falderës. Për hajë majtë. A një kështë për bje vore, kështë rëmë si, kështë rëmë. Se të një në t'i një. Ma në fënd për Marta jo qika jo të po. Qërë, takum po këto, që më këtë thonë. Këto e merë eshte në qaj kamomil, edhe e mon nuj. Kër të bëhat qoj, nga mreti, nuk e pen qojnë, po qatë qaj e merë e qënë të burri, edhe asë tërpik tesha, prr. Kime po burri jëtë që shka me dashtë. A? A së më kuptova? Jo. Pa milëm. E, mëra gjash njësë. Këmë sa urdha të ka këtu mëre misë. A përshë, këtu i ka 26 staza, du të mi kalu krej që tu edhe me dalë me shku me marë në bretërishën. Ku të rjetë të jallo e ca së volë, dikë mëre miqë. Ba, e së falë, se që a minove të... Qështë a patë dhe miqë, pasha shpirtin e nënës, qështë për shonë, qështë për fiqira i për bluej. Shumë shpejt, ti që tu, në Sony, në Amerikë, ki e me po, në qëtë farë kuti edhe ki me folë me ta. Që i të folë njëri, aja Google Earth është mati, ti shumë beki? Qa jo më ne? Shumë bek njëri. Shumë mrapa je, kërkas je. Jo, po miq. A di që për shemb ti e ke fabrikën që tash ti pe Google Earth e kap edhe she këtë punëtor aty që ndo bajë është mati, ajo është 70 vjet. O. A
është e parekje dhe unë mizme. A për një? Kushoni me shkë femën. E kompjuterit. A, e gjallë kështë qino. I shfemën. Por e pata zi e kompjuterit është. A di që qëtash përshemë hinë Amerikin vetë shërbim, po. Nuk i nevoj përshemë me pas pare heq. Vishë du të me pas vajles edhe hinë mena typi abon njëherë telefonin qështu edhe qao, kitë senit i menë. Qa me pas? Internet. A, po kom një për internetin për thujnë fort i fort, o. Di qa unë ja gjash një qa? Po për di qa dhe unë, për edhe qëta u anë unë pares nej për unë në mojë dhe jo kudër, se ose hoti a la ile? 4 e gjys. 4 e gjys? U, kudër e në nuk u me i ke për dalic. A di qysh? Po shkojnë e pa pak bukë se di qa edhe ta bita një ty bukën. Jo, jo, mere bukën hëtë e honë bashkë dhe lema këto unë e lujnë në lujnë. Jo, se se tim pas fordin. Kis e ki? Ani, mës hati si qenë vetë, mës hamër ku ku banë, bere bukën honë bashkë. Kis? Hëtë një lujnë anotën. Okej. Hajt. Hëtë të knikë, mërë allohi kanë me ta qëllë dhe vorën. Me i shumë, straf, traf. Ta gjyni ka në gjesh, a gjash nesë e mervesh, e resit devin ka në gjesh, kudër me qitë e fyrën e zesë, nëse ke vetë, liki ku ka metë, liki ku këtim qytetë, bashk me agjën shesë, nuk u jashtë të kësorë, malësorë, ka dollë sante me potë, fësherin bashkohorë, se nje, isa më stafën me mikrofon dorë, ta fusa pa fonë, në bërën horë, asfalti me gropa, mi gjë që kjo se Evropa, pra njerëz e lutë da për respekt, për a gjash nesë, këtë kam për pjetë, pra po shketë për a gjash nesë, trejshë, mësë tëtë me degë, vorin e kilesë, ta ka lesë, ka tuni, ta ka lesë, ta ka shpështet, ta ka peshë. O, o, ka prall i vogël, sa një gogël, a ti gjuve, me meteor. U zoragji. Zoragji? Me bo me hypë nalt aty, a përshë që të gjishtë. Që i pas ke vesh kështu si aeroplan, ta shti gjishtin vesh, e ta bruj kryt edhe qyra dalin që të në tru të vogël. Ty ty. Si the vetë, a pe thjetë ti? O në me thjetë sa? Ti ti. Ue, o, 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 shrek i vogël. Apo qëtë mami të shfija flija, hm? Ue, o, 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 shrek i vogël, u familën e shrekit. O, ka kroni vogël, o, s'ki pik, o, ka ka vesh. Ej, a përshë që të ndo? Ku i ka i push? Një shmora, se të ka je? Që, ti më mre mu e? A di që të flëtërej si raket, Kozmik e nërë qëj, qërë është farftyre si snejnë, ka në qyshe me gurdë, ja? Tuk, tuk! Po, Liki! Ej! Më së të një qika se kjo është Liki për Prishtinë, është një për Sheqës. Po, Lik! Nesja, nesja! O, teta Gjili! O, zuko Gjili, në nukës. Ej, teta Gjili! Ej, ka dole, sërë. Qëka e po kështu, Lik? Kom qelë vore sot, e kema po një varez, një varez ma gjëshet. A po, va? Qyshia parti ka? Jo, kanazes, kanazes. Sa nash, jihi! E këllën. Ki ba barbikjua? He, mere një kekë, shka shla ja? A s'kini ba mjeqa? Jo, jes këna bo. Vish ko kekë sa dhe me pi, ha? Shumë nash po do kësh. A përse? Na vi këthen, ja? Ja shati ta gjiri, ja shato, zemër ta. A dhe marë pak? Hajde, hajde pak, vish pak. Oho! Some nice, huh? Village party. I wish I could have done the next scene. Ti të nash me ditë nuk të afrot asas të gjisht i komës. Si ka të rasurit, ha? Ja, najtë për këtë. Kërni
kë gjemash i kuendrave. Se pat prejeme të shtim pasull. Ty të bën e kom lonë. Kutra! Oj fishnike ku a pasulli! Gjim! O lik! Gjuna! Eu passo a missa. Ku sesa? Kom arru me aqë buken. Kom arru me t'kallë zëmë dhe në krejt. Ku? Ku e dërë? A je këtë kështë, a u shkune? Jo shkune po knashë, o që ka bomërë. Pasha së. Mja hongra të lëshkë. Si, ej. Atë shumë rrëshe i famë shumë ka tonë, kejtë gruja shëjqës, o në qësi loske, kur jo më njënë, kejtë grata në kështë më mëshyrë në muhe, edhe pëse në ngojnë, kështë atin mashkë, dhe nësi jo më njënë, ja këmë njërë liki, ashtë village party, me pa që këtheshin grata dhe kishen shumë gjilëzina me zveti, e kanë kalla, kur u qukje me kësi, edhe unë më një muhe, veç ja vike trupi qësa, gja shesh, këshireme, qëtësen, këtu kësi qështë e akum gjitë njerë qështë, nuk ka bëhë kështë, kanë kalla, anë di mërë gratë farë gjilëzë, anë i me def, unë s'kisha po si muzikë tradicionale, se në Prishtinë nuk ka kësi muzika, na kitë me DJ, veç live me t'kalla, gja shesh, din, edhe kje kështë, Vek, ej, bre! Ka kallë, ashtë në sheshve, ja hatë, ljusë! Po, bre, ashtë, po! Si ljusë, do këtë! Wa, o! Home, sweet home! Kina më këllon që o zëtë era, për që po mjerë, ku me bërë një këllon më këllon. Ku po të vërshesh? Shtë mundë e? Adi, ka dole! Më shpërti! Qfar katonor dreshit, këta rezik me thyu dhe eshtat me thyu. Edhe dhe seksin e bojnë në mënyrë rurale, pa pas një trushie katonor dreshit. Shohie. Kom pite me mish. Nuk o pita po pasollë o këta. Ha, vetë pasollë. Edhe du me folë. Mas pari nuk është drejt veprimet e tua qa që qa je ka bënë. Shekulli 21, mu që me regrunë. A je normal mërë ti? Që qa je ke bënë gruës, ja ke bënë krytë si balon. Gruës, a? Gruës, si që është në zaba, duhet, si që është. Me adhez një, sa të mund është mëse ditë, ti pse, e di ajo. A be kudrën që ka tërsat lapa po këty? Edhe mu, të vërre të djerë. Që ka lidhje mëri që e hitri va pa lidhje? Qështë e ka lidhje kem të ju tho? Unë e madhe që e thati për një orë, e ta shqun shprazu të gruja jo të shkërre. Unë e unë të e kem në kanagjes të më shku unë. Që më zdeshte me dejtë kem pip në kam ty? Jem më shku aty në kullup të kudrave aty edhe i kum thonë kudrës. Atë kum thonë, 100 herë më zëmë shku aty në atë varë kullupi të kudrave. Kudra! Se më shku më në njëre, për dhe kje i ka drejtate veta. Se më shku më në kënaq, aja është për gra, nuk ka për ty. Qështë për thëmë në ty, ma spari hajtë kjo kudra, po te mëre 2 metra, ma shkull, qka muti lype, aty që shkon mi përzin, kont me gradë, me nabohorën, gaton, mëre 5. O gjotin, unë i shkuva për pik qeve, shkuva më knaq edhe one. Po qysh mërë burri shkon me gratje, po tja je budon, këtu katun, këtu ko liq, këtu ko kanun. Burri rrin me bura, gratë rrin me gra. Po gjotin, e ti që po rrin natin me grunë tani, gjuki po flen aty? A kanuni, a peleje këta, po? Po da kona, po s'pët konvenon?
Shkon e rejt grunë se e rejt e ja ki gjithë halen se të shekon e Evropë të kishin qenja 30 vjetë borë se kishe pa dritën në Sveqë. O, talë dhiju në Evropën se në gru e tem nuk gëtëzon as kral, as mëret mu përzi as Evropë, anite. Unë e mësë, bile miku se kesh ka mësë krejt kuetërën. A jemë rejti normal, po e mytë pasi kjo budalis e nuk qëtë njëherë për gjithëm, gjithëmore mi marë drejtate veta për si për. E jo me liju kësi, që asë pëllefton për drejtate tu, a je qërti, që po më është me dru kështo? Se di, valla e lekon e. Se din, dush me dit? Hajde demonstrota, hajde. Shekullin 21, se kjo në shekullin e 12. O, si 12, si 21, kanuni, o, kanun. Apo mervesht? Kanuni liqë, a thër kjo i që lupit drejtate tua, se dhe kanuni të me lup drejtate tua. Edhe që lufta, apo dhe me luftu për drejtate tua? Lufta e në? Kretë gratje ndishme, sot edhe bota është open-minded me grame. Krejt kanë gjithmonë bajnë ledhje për përtarme në grus e t'i spoqohesh me ba drejtat e tua. Që stop thuj diskriminimin ndaj femnës. Thuj njerë për gjithmonë stop diskriminimin ndaj femnës. Stop disinfektimin ndaj femnave, stop! Në të destak të ruofsha një shëplok që i knejt kalzojnë e ty kuder. Ti smervesh se ti je primitiv, se ti shkon kje Gjermank, ta kish ba një raus me gjisht vogël, fës kështë gëzof mi fol, për ja kje gjithë halin. Qaj pjen raus? Quli e bukën, që me mu në dhomë që atje edhe folën për drejtate grave. Ishtë edhe bukëta, ho? Bë, langë, i qunë. Ku edhe? Ullu. Alex, maj. Qysh mërës më nëshme luftu për drejtate tua? Je mërë normal ti këtë gratë e botët letojnë qunë për thëmë. Qunë shkojna? Qunë. Ullu për thëmë që të qkujë vas një mocën, ullu. Ja, mirë, jam lekë, se për halë dhe pakë bukë, mirë na jena. Çu po them shkojnë am shëlim dhom edhe pa të kërku falje, publikisht s'ka shanca ky njeri as me prekje. Kujt po më kërku falje, po ti e budalla. Po as për zgjolli as për zdekti, po ti ai të andi. Çu na po shkojnë am shëlim dhom edhe na nuk kena me dal hiç derisa ti kërkon falje. Çu. Oj shola sa boi nuk ju shjel me po dhe ne qofën. Amin. Bot mirë. Ti kudër. Ti kudër at kanzai. Interesant që po më vjen gjokë me ta plasë zemrën, a? A besën mare po më vjen qëfar qëfar agji kam. Êshtë e pa mundër për trunin tem, a di mëre qëfar shokë kam unë në Prishtinë, a di mëre sa pis janë, a di mëre sa të butë janë qëfar edukatë kanë. Ka drejt që dulë kjo agja e më shtu ka që primitivë. Pa, Alek, të është... Qështë është tjeta? Êshtë njëri gjelez, është njëri... Që i shtirë, i egrë, nuk më lenë, vishë kam qepë ka njëherë me shku në kanadzesh. Bishë e egrë? Po. Po është zotin, a e këmë pasin e babin të emë qështu? Jo, me le babin të i ke pasë shumë mirë, baba jetë u ka një shkallu. Baba jetë plësë, i bërdet ke shetë që se dhe i ke pëse, se i ke për bashkë kështu njëri. Këshër dhe ke malakë, qëka i bjene e nuk e di. Po që ditë të gjyli se, hej, shekullin 21, a i me sjellë, qëtu grushta, armikët më rejnë luft nuk i sjellë qështu? Sinqerisht po thëmë. E jo mi apo gruas kryt të ban, kup, ati qëfar trame? Si se, në bish njere. Pasha zotin, vishë në gëmë qa përthëm, unë e di edhe karate. Une për mje marë se kam ajse kur t'ja kësha fut me gu në barkë që është bum, e me të majtën e t'ja kësha shtini një pull në goj njere, ja kësha ba... Ja kësha pësjel që aji kur njetë mos jeshu. Ne, mos të nëzlek, mos të ban arva se qështë të dësh me kuptu, kë është katon. Katon, kë katon jesh për njerës të mirë, e jo e për njerës të egrë. Tani që qëfar ftyre ki si loshkë. Ani sot kër i hi aty në kanadjes, këtë gradë dorë të rëkitje, të t'agjili. A këte isha mirë? Jo, këte ishe mirë, po më ke kallë, anë ndër gra me sy kështu, në që apë qatë qao, ke kallë. A di më që shdojshin, edhe kër i hi në mes aty e ke kallë, këtë t'agjili, sinqerisht për tome, edhe veç dush me punu pak me valzim. Me valzim? Unë e ku me të mësu diçka dhe ushtrime shumë najsjen. Qfar e ratë? Se qitë pjesin e gjokësit për mëshef dhe qështë ki nevoj, ati qfar, ati që ti, mas pari, trupin e ki shumë drejt, edhe kur të ullësh, ullu pak si zojë. Ama që dhe muzika, se kështu atëm në pak e vjetë. Qa ka lidi, mëre, bash, ashtë i qare, për shkaj ki gjokësat, për femnen, bash qështu. Ama tani po... Ama le trupin e në shumë, pa më kuptuan, vetë këtu shkujnë, edhe me qitë pjesën qëtu në altë punën, për shemë kur ti qëtë gjishtat e kombës kështuadin që i bënë këtu hapa, që i bëjë që ti, e hup, në shohë është pak ma në altë kështuadin, le shkën mëri trupi, për që e femën, le shkën pak vetë vithja, që gjashtu, edhe ku me ta ushtru qëta kimi i kalë, ti mas pari që shfar zoje e jem, me që mu kalë agja jem, me thonë që pari, par loshke këm, që far gruë këm, a i tup, boks aty, njeri primitiv. Pa ja thirë këforin nuk e lakë. Si kërish pëtëm, ku ja thirë këforin edhe i trapë. Lik, që pëtëm, mu s'ka pëm ja thirë këforin se kjo i trend. Shumë punë e madhe këforit e ratën, bashkë përstime. Shesha o i trend, shesha luftan.
Si sa lufton. Kush më lufton? Ta shpor, ta shpor më rektori. Për 5 minuta ta shpor. Ky lufton nuk e detik çka shesha, edhe nuk e një shesha, edhe nuk e një mirë. Se shesha veç pe dhumbira ftutat. Ftutat pe shpirtava? Po te. Pe shpirtat lig. Po, pe shpirtat lig. Tutë, se kur koni vogël, u kon pe shkollë të orë të shpjevet. Edhe, e i ka dalë të shka në rrugë. Ti vë shpër me bo mi shku, u me abo e të rënat. Edhe pi matë sa vëtutët. Gajre, oj fish një jaj dhe jaj e ju të rridi dhe, të rridi dhe, të rridi dhe. Oh, my God.